Pas denoncimit në emisionin Piranjat në ABC, policia Mallakastrës ka arrestuar Nertil Islamin. 33 vjeçarit nga fshati Klosi Mallakastrës janë ngritur tre akuza për ndjekje, ngacmim seksual dhe vepra të turpshme. Asnjë askush s'kam parë, po vjen një moment ja shef sa më dhe. Po unë vajzë vogël. Jam të natyrës. Po jam vogël. Lejo që ta ndjej. Se kur leja. Gazetarja e emisionit u prezantua në rrjetet sociale si Casey, një vajzë 15 vjeçare. Edhe pse ai ishte në dieni se po fliste me një të mitur, i dërgonte foto dhe video intime. Islami u përpiq të përfitonte prej saj, ndërsa në disa raste e këshilloi se çfarë duhet të bëj. Dhe i të profili që tash, ato foto do t'i fshishën. Sa? Po sepse nuk e shmira të jetë janë njështë, po të shkosh profilet, atyre janë shushe i profilet. Të kështë unë të afemë si motëm. Ja, do me ndojë. Jo, do me ndojë, duhet t'i fshishën, mund të kanë thënë disa herë. Unë jam Casey. Burime nga policia e Fierit thanë se Nertil Islami nuk rezulton të ketë precedent penal. Ai është ndaluar vetëm një herë nga uniforma blu për shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor. Ky është i arrestuari i tretë si pedofil brenda pak javësh. Në Prizren, ra në gratë në gazetarëve të Piranjave, një mësues 76 vjeçar, ndërsa në Lezhë u vu në pranga 45 vjeçari Kristian Gjoni. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.